La fer en telefon, no l'administrat, cu, ma tu e confirmun se contrata nuk ju vazhdoat. La të kontrat, cu, i kese, nuk i ki përfil regullat, regulluar në punës. Cëllën regulluar, për shemë, ati nuk shkru në asë, që se e kom shkirë regulluar në punës, atëherë janë mosa tjera, është komisioni disiplinore, vretja me shkreme, vretja me gojë. Mirë po, aja ka qenë thjesht akmarje, unë e në nënë parë si nënë kryetari sindikatës, që me ligjë edhe inspektoriati e ka cekë që unë e kam pasë imunitet, edhe vish me bo vepër normal, unë në këmë bëj vepër dëshkona, po pa asë një arsyje. Kjo ka qenë arsyeja. Se mos ripërtritja e kontratës për Homs Kryeziun ka qenë në kundërshtim me ligjin, e kanë aprovuar edhe Inspektorati i Punës dhe Gjykata Themelore në Prishtinë, Deka në Lipjan, që të dy këto institucione e kanë vërtetuar se me vendimin për mos ripërtritje të kontratës është shkelur ligji i punës, saktësisht 9/10, me që Kryeziu ka qenë punëtor në aeroport për më shumë se 10 vite dhe kontrata e tij është dashur të jetë me afat të pacaktuar.